Një aksident i rëndë ka ndodhur në orët e vona të së enjtes pranë mbikalimit tek Ura e Dajlanit në Durrës. 26 vjeçari Arbër Xhaxhaj nga Fieri me një makinë BMW X5 ka dalë nga rruga dhe ka rënë nga ura. E si pasojë, pasagjerja në makinë me të, Vikena Greku, 18 vjeçe po ashtu nga Fieri, ka humbur jetën në vend. Sipas policisë, Arbër Xhaxhaj ka qenë i dehur dhe me shpejtësi mbi 100 kilometra në orë. I riu duket se ka ngatërruar rrugën dhe në vend të merrte korsinë e plazhit ka marrë atë të portit në urën e Dajlanit. Për pasojë, ai i ka rënë trafikndarëses duke çarë bordurën e duke fluturuar dhjetra metra në ajër derisa u përplas me forcë në një biznes në anën tjetër të rrugës. Siç duket edhe nga pamjet, makina është shkatërruar plotësisht, aq sa është dashur ndërhyrja e forcave zjarrfikëse për nxjerrjen e dy të rinjve që ndodheshin brenda automjetit. Ndërkohë, si pasojë e aksidentit u plagosën edhe dy kalimtarë të rastit, të cilët pasi morën ndihmën e nevojshme mjekësore e kanë lënë spitalin. Ndërsa 26 vjeçari tashmë i arrestuar vijon të jetë në spital me plagë të rënda por pa rrezik për jetën. Ai akuzohet për veprat penale shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor me pasojë vdekjen dhe drejtimi i automjeteve në mënyrë të parregullt.